Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdoreni në këtë mënyrë farat e pjeprit dhe do befasoheni nga rezultatet. Me farat e pjeprit mund të bëni një kurë të thjesht, por shumë të mirë që promovon shëndetin e mirë të veshkave dhe lufton problemet shëndetësore. Pregatitja e kësaj recete bëhet në këtë mënyrë. Ju keni nevoj për 1 kg fara pjepri dhe 5 litra ujë. Farat e pjeprit hidhen në një tenxhere të madhe, shtohet uji dhe lihen të zjejnë derisa lëngu të arrijë në 3 litra, ose më pak se gjysma e sasive të ujit që keni hedhur në fillim. Pasi lëngu është gati, hiqeni nga zjarri dhe e lini të mbuluar derisa të vaket. Më pas e kulloni dhe hidhni në një shishe qelçi. Lëngut pihet në një filxhan 3 herë në ditë për 1 deri në 3 muaj me radhë. Farat e pjeprit janë të pasur me acide yndyrore, fibër, minerale, vitaminën E dhe proteina. Këto fara konsiderohen të pasur me antioksidantë që pastrojnë organizmin nga radikalet e lira. Përmbajtja e lartë e proteinës të farat i bën ato të rekomanduara për flokë dhe thonjë të shëndetshëm. Farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të vitaminës A dhe E. Këto vitamina që tretën yndyrë shërbejnë si antioksidantë mbrojnë sytë dhe parandalojnë tumore. Farat e pjeprit ndihmojnë në largimin e parazitëve të zorrëve. Me përmbajtjen e lartë të fibrës, këto fara besohet të përmirësojnë edhe tretjen e ushqimeve. Farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të acideve omega 3, të cilat janë të dobishme për shëndetin e zemrës. Studimet kanë konfirmuar se antioksidantët dhe acidet yndyrore të farat e pjeprit mbrojnë zemrën nga stresi oksidues dhe çrregullimet të tjera. Mineralet ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut dhe forcimin e zemrës. Që në lashtësi, farat e pjeprit janë përdorur si një nga kurat më të mira për shëndetin e veshkave dhe trajtimin e sëmundjeve të tyre. Vitamina E të farat e pjeprit mbron veshkat nga radikalet e lira. Këto fara rekomandohet të aplikohen për të mbrojtur shëndetin e veshkave, ndaj në mjeksi popullore kanë një përdorim të gjerë. Në këtë video do të sjellim një kurë të thjeshtë, por shumë miqësore dhe promovon shëndetin e mirë të veshkave dhe lufton problemin e tyre. Kura me fara pjepri pregatitet në këtë mënyrë. Në pregatitin e kësaj kure keni nevoj për 1 kg fara pjepri të cilat mund t'i përdorni ato në dobit të sistemin tuaj imunitar. Farat e pjeprit përmbajnë minerale të konsiderueshme të vitaminave A dhe E. Këto fara që treten në yndyrë, shërbejnë si antioksidant dhe mbrojnë në sy dhe parandalojnë tumore. Farat e pjeprit ndihmojnë largimin e parazitëve nga zorrëve. Me përmbajtjen e lartë të fibrës, këto fara besohet të përmirësojnë funksionin e tretjeve të ushqimeve. Sipas të dhënave, farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të acideve yndyrore, acide të cilat janë të rëndësishme për sistemin tuaj kardioqarkullues. Farat e pjeprit mund të shërbejnë si ushqim i shëndetshëm për ata që duan të bien nga pesha dhe të humbasin kilogramët e rregullt. Këto fara do të ndihmojnë në largimin e akumulimit të trupit dhe rregullimin e tensionit të gjakut. Nëse farat i grini në një mikser dhe formoni me to një pastë të mirëfillt, e cilën më pas e aplikoni në pjesën e ballit, do të vëroni se do të jeni më pak të stresuar dhe do të keni më pak dhimbje të kokës. Vitamina E të farat e pjeprit mbrojnë veshkat nga radikalet e lira. Që në lashtësi, pjepri është përdorur si një nga kurat më të mira për shëndetin e veshkave dhe trajtimin e sëmundjeve. Vitamina E të farat e pjeprit mbrojnë veshkat nga radikalet e lira. Këto fara rekomandohet të aplikohen për të mbrojtur shëndetin e veshkave, ndaj edhe në mjekësinë popullore kanë një përdorim të gjerë. Në këtë video do të paraqesim kurën e thjeshtë, por shumë mirëbërëse për promovimin e shëndetit të mirë të veshkave dhe luftimin e problemeve të tyre. Në pregatitjen e kësaj kure keni nevoj edhe për fara të pjekura të pjeprit, e cilat mund t'i përdorni ato si një larmije e gjerë e ushqimeve për shëndetit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Pjepri është një frut ideal për të luftuar këto ditë të ngrohta. Falsasive të mëdha të ujit, vitaminave dhe mineraleve e ndihmon organizmin tonë të fitojë energji, të siguroj hidratimin e nevojshëm, po kështu të mbrojë shëndetin e zemrës, veshkave dhe syve, si dhe kundërplakjes. Pjepri është një nga frutat më të mirë të konsumuar këto ditë të ngrohta vere, i ëmbël, freskues edhe tejet i shishëm,
Pjepri mund tjetë pa tjetër lista e frutave që duhet të blini gjatë tinës së verës. Falë përmbajtjes lartë të vitaminave dhe mineraleve mund të konsiderohe si një minier arihi. Për të përfituar më së mirë nga vlerat e larta ushqyese të këtij fruti, preferohet të konsumohet brenda muajit prill-gusht dhe njihet si sezoni i këtij fruti. Ndaj edhe në këtë video do t'ju njohim me përfitime shëndetësore që do të merrni prej konsumimit të pjeprit. Ai ka veti antitumor. Përmbajtja e lartë e karbohidrateve të pjeprit mund të parandalojë tumore dhe të ulë rrezikun e tumoreve të moshkërisë. Konsumimi i rregullt i këtij fruti është efektiv në parandalimin dhe goditjen që në përthama të kërcit mund t'i pushtojë trupit, përfshirë këtu edhe pjeprin në dietën tuaj në mënyrë që të parandaloni këto sëmundje. Ai do të mbrojë zemrën tuaj. Një antikoagulant i quajtur adenozin, i pranishëm të pjepri mund të ndalojnë pikësin e qelizave të gjakut që shkaktojnë goditje ose sëmundje të zemrës. Pjepri e ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës duke udhëruar gjakun në trup. Përveç kësaj, pjepri i lartë në ujë mund të ofrojë një efekt qetësues i cili stimulon lehtësimin e acidit në stomak. Ai është i aftë të mbrojë edhe veshkat. Veti të shkëlqyera diuretike të pjeprit janë të dobishme në shërimin e sëmundjeve të veshkave. Kështu konsumimi i rregullt i pjeprave çdo ditë në mëngjes ndihmon në ruajtjen e shëndetit tuaj. Ai ndihmon me tretje. Nëse keni probleme me tretje, mund të provoni të hani pjeprë për të lehtësuar lëvizjen e ushqimeve në aparatin tretës, në zorrën drejt jashtëqitjes së të tjera. Përmbajtja e lartë e ujit të pjeprit ka veti të shkëlqyera për sa i takon tretjes, pasi ndihmon jashtëqitjen, ndërsa përmbajtja e mirë e elementëve acidik që shkakton edhe vështirësi në tretje, veçanërisht në stomak. Ai t'i jep më shumë energji. Shumica e pjeprit përmban vitaminën B, të cilat kanë përbërës të pjesëve më të mëdha të prodhimit të energjisë në trupin tuaj. Vitamina B kërkohet nga trupi juaj për të përpunuar sheqerin dhe karbohidratet. Ndaj edhe konsumimi i pjeprit mund t'ju jap energji të konsiderueshme. Humbje peshe. Ashtu si shumica e frutave të tjerë, pjepri është ideal për të rënë nga pesha. Këto fruta janë të vlerave të ulta në natrium dhe kalori, por kështu kanë pak yndyrë dhe kolesterol. Përmbajtje e lartë e ujit mund t'ju mbajë të plot për më gjatë, ndërsa ëmbëlsira natyrale ulin fërkimin tuaj për ushqime dhe sheqena dhe ëmbëlsira të kalorive të larta. Do të ofroj në një lëkurë më të shëndetshme. Një nga vlerat kryesore të pjeprit është përmbajtja e lartë e kolagjenit, i cili ruan edhe integritetin e strukturës së qelizës në të gjitha indet, duke lidhur këtu edhe lëkurën. Gjithashtu përshpejton shërimin e plakëve dhe ruan qëndrueshmërinë e lëkurës. Konsumimi i rregullt i pjeprit është i dobishëm për ata që kanë lëkurë të thatë. Është i mirë kundër plakjes. Me konsumimin e pjeprit ne gjithashtu tonifikojmë lëkurën dhe sigurojmë përfitime kundër plakjes për shkak të pranisë së vitaminës A, B dhe C. Jo mund të përgatisni një maskë yndyre kundër plakjes duke prerë feta të holla të pjeprit të freskët dhe t'i vendosni këto feta në fytyrë dhe në qafën tuaj. Më pas shtrihuni dhe relaksoni për 15 deri në 20 minuta. I shpëlani me ujë të freskët, ky veprim do të freskojë lëkurën tuaj dhe do të sigurojë energji dhe shkëlqim rinor. Është hidratues i mirë për lëkurën. Pjepri ka veti të shumë të mira hidratuese dhe energjike. Ju mund të përgatisni një maskë frutash hidratuese duke përzier kastravec me pjepër dhe mjalt. Ai mund të rris flokun tuaj. Pjepri është një burim shumë i mirë i beta-karotenit dhe konvertohet në vitaminën A brenda trupit. Kjo vitamin është jetike për flokët e shëndetshëm dhe rritje normale të flokut. Ndaj edhe konsumimi pjeprit rrit edhe shëndetin e flokëve. Ashtu si pjesa tjetër e trupit, shëndeti i flokëve varet edhe nga ushqyesit që japin folikulave të flokut një rritje më të mirë. Konsumi i frutave të pasur me vitamina dhe minerale mund të nxjerrë rritjen e flokut, të parandalojë problemet të flokut dhe pjepri mund t'i dobishëm për flokun tuaj, sidomos në rritje dhe mbajtjen e tyre më të shëndetshme. Ai parandalon rrënien e flokëve. Mungesa e vitaminës B është gjithashtu përgjegjëse për shkaktimin e humbjes së flokut, pasi pjepri është i pasur me vitaminën B si acid folik, të cilat ndihmojnë në parandalimin e rrënies së flokut dhe nxjerrin rritjen e tyre. Ky frut është i mbushur me ushqyes të shëndetshëm nga vitamina, minerale dhe antioksidante. Ky frut është shumë i varfër në kalori, rreth 100 gram fruti freskët përmban vetëm 34 kalori. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja ti bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.